Shoqëria shqiptare gjithnjë me tepër po e vërtheksin tek të pasurit, telefon të fundit, makinë të mirë, shtëpi luksoze, veshje të shtrenjta si çelës dhe turistë të tyre. Por a mundën këto gjëra materiale të sigurojnë qenie? Po sikur të heqin ndonjë sekond nga të gjitha këto, të pushojnë për një moment dhe të marrin frymë thellë? Këto pamje janë nga alpet tona malështore, malet e mrekullueshme që përqafojnë qetë, lumen që rrjedhën rrëmbyeshë në plugina, pyjet që fshehin kafshët e egrat që syri njërët rallishe, dhe ajri pastër që të mbush mushkërit me freski. Ka njerëz që i kanë rezistuar të ndjenjave të jetës moderne, nevojës për të shpenzuar kohë pas një ekrani telefoni për të qenë prezent kudo dhe kurdo virtualisht. Gjithë ky presion për të ekzistuar na ka marrë kohën që duhet të shpenzonim duke jetuar. Jam në moshën 72 vjeçare. Ka 28 vite si dalin këtë vend këtu. Unë këtu kom dalë ma tepër me bagti, me gjanë, me mija personale. Në lopi kom një 5-6 sopa lopë si dalë këtu. Për energjinë elektrike kom blenë një panel sa me bon karikimin e telefonave, edhe in dark, edhe ezi rrëf 2 orë, punën me reze djelore, nuk kem. Edhe për ato, vëllën, ma tepër marrim me vajgurit edhe marrim lanë pas i kem pas dikur, edhe e inezim natën e lanë. Unë e kom disa depozita këtu që i mushi për sa për nevojat e mija personale. Nuk dalë nga zorja, nga ashtu, po dalë nga qefi se kom dëshirë për me dalë, se unë e kom ba 54 vjetë si jëm bari edhe dalë bjeshtve. Inë rrëtë bardhë këtu, në gjitha këto vene të thua është bjesht e rrëtë të tërpoj si kom shëpik me bagtije dhe pa bagtije. E kom edhe si pasion për me dalë ma tje për të. Në vend që ne të pëlqejmë fotot e tjerëve në një vizitë të tyre në Man, mund të ishim vetë duke vizituar Manin.